Mirëmëngjes, mirë se vini në Vila 24, urojmë të keni një ditë edhe një javë të mbarë, ndonëse ka nisur pak sa gri edhe ftohtë dita sot, u përgatitëm prej fundjavës që ndoshta do të nisnim një javë diellore, por jo. Si ishte mëngjesi sot, Ida, me orën e re? Me orën e re, them drejtën, nuk më ka zënë gjumi. Mirëmëngjesi një herë, dje kisha të pa mundur që të flija, edhe kam fjetur shumë vonë, u e din 3 gjys 4 mëngjesit, pastaj 6 gjys mëngjesia edhe si nisi, gri, dola në balkon, koha gri, bo thash po që prisej që dje sepse pash që po ndryshon të në pas ditja. Po të lotojnë syt apo po të lotojnë se ke grirë qepën edhe po e skuq? Syt nuk e di pse më, jo një risy, jo nga qepa, nuk e di pse që në mëngjes e pe veti që s'po e shpëtonim dot. Tani, jo duhet ta sqarosh situatën, ose mund ta kaloje me humor prej qepëve, me qenë se qepët ka nisur të skuqen, edhe përqendrojmë vëmendjen tek receta. Asu nuk e kuptova çfarë ndodhi, thjesht po më lëton të syri, edhe s'po e sillim dot në vete. Çfarë do të gatuar sot, Ida? Sot do të gatuajmë një recetë kripur dhe një recetë ëmbël, si për fillim javë, që ta nisim javën ëmbël, ta nisim javën bukur, do të bëjmë një ëmbëlsirë shumë të shpejtë, shumë të thjeshtë, me një krem pasticerie, është krimi pasticeris nga në randë, cili është i gatshëm. Po, është 400 gram, i ka që gjithë për bërësit brënda dhe thjesht do qumshtin. Një litër qumësht, 400 gram krem pasticeria, aty biles rrihen edhe me këtë rasin e dorës, këshu, dhe ai bëhet tamam si kremi, po, normal. Nga e thjeshtëson gjithmonë punën dhe nga marë. Jo, po thoja që ti e ke gatuar, e ke treguar edhe recetën se si mund ta përgatisni vetë, por kur nuk keni kohë, ja ku janë të kombinuar të gjithë përbërësit për të realizuar një krem të shkëlqyer pasticerie, ashtu siç do të keni mundësinë ta shihni sot, për mua është një lajm i mirë se unë e kam shumë qejf kremin e pasticerisë dhe nuk është që e qëlloj ashtu siç duhet. Siç duhet. Edhe është i gatshëm. Ato recetat e vështira ne i lëm për në fundjavë që kemi dhe kohë, por sot që është fillim jave dhe nëse duam kemi diçka të ëmbël në shtëpi të shpejt, një ëmbëlsirë të cilën mund ta bëjmë në një tavë të madhe, siç e kam marrë ose ta përgatisim në përgota. Kemi kremin e pasticerisë që do ta rrajmë bashkë me 1 litër qumësh dhe do të bëhet ajo masa kompakte, masa e siç është e kremit, kremoze, dhe kam aty biskota savojardi, që janë biskota me cilat ne përgatisim tiramisu, nuk do të bëjmë një tiramisu, por do të bëjmë afërsisht diçka të tillë, ku biskota do t'i lagim në qumësht, do t'i shtrojmë në tavë, një shtresë me krem pasticerie, lajthit bajame, më falë të grira, një shtresë tjetër me biskota, dhe nga lartë, aty përpara, këtu kam panën e për ëmbëlsira, se kam dzirë, kanë dzirë pastaj, pana bravo, që e keni në gjitha dyqanet në randë, por e keni në frigorifer jo, jashtë, që t'i bjera i kondicionerin nxehtë dhe të prishet. Pra nuk e gjeni në rafte. Në kushtet më optimale. Dhe do t'i shtojmë kremin e rahur, panën e rahur nga lartë, dhe do t'i shtojmë edhe pak kakao, do t'a pudrosim me kakao më sakt me një si të vogël, në mënyrë edhe do dalit, a dhe më thënë afërsisht si tiramisuja, po do t'jetë diçka shumë e shishme. Do t'jetë e shishme, një ëmbëlsirë delikate, kjo që Ida do të përgatisë sot, kuptoj që shia do t'jetë e tillë prej përbërësve që do të kombinohen, ju patët mundësin që edhe t'i shihni grafikisht të gjithë përbërësit që Ida i prezantoi njëri pas tjetrit, nevojshëm për të përgatitur një ëmbëlsirë të shpejtë me biskota, ndërkohë përqendrohemi tek receta e kripur. Receta e kripur është gatuajmë karkaleca sot. Është shumë e veçantë receta e kripur, karkaleca të them të drejtën i ka marr gati, i ka marr pothuajse gati, të pastruar, të pa fije, zezë, pa gjë, dhe do të bëj një, unë e kam qetur gjyveç, për nga mënyra se si do të gatuhet, por mund ta shijoni dhe një tavë me karkaleca dhe bukur, dhe do të jetë një tavë fantastike të cilën unë kam për ta shuajtur me uzo. Në këtë moment këtu jam duke skuqur qepën bashkë me hudrën. Dhe nëse duam ne bruna tani, në këtë fazë, i shtojmë edhe pak ujë,
që të zbutet qepa, po, të zbutet, dhe pastaj do të shtëm karkalecat, dhe do t'i shuaj me njëherë me uzon. E kam këtu, e kam bajtur uzon aty më njanë, por që t'ua tregoj, uzo gjeni në të gjitha dyqanet në Ranci, nëse doni që gatimeve tuaja, t'i shtoni pak atë aromën e veçantë që vet uzo ka, atë aromën e lezetshme, dhe gjithashtu përveç uzës, njësoj me këtë është edhe ka dhe cipura, që besoj se ka shumë që kanë jetuar në Greqi dhe kanë atë mallin. Nëse keni atë mallin, mund të shkoni atje dhe ta gjeni te dyqanet në Ranci. Dhe këtu Bruna, qepa është pothuajse gati, un po marr pak ujë. Do të shtosh pak ujë që të zbutet dhe më pas do të vijoj me përbërësit e tjerë. Ndërkohë ju i shihni edhe grafikisht të gjithë përbërësit që nevojiten për të përgatitur recetën e kripur, recetën që Ida e ka quajtur gjyveshme, bullgur dhe karkaleca, por ju mund ta quani edhe thjesht një tavë me karkaleca. Nevojiten 200 gram bullgur, 500 gram karkaleca, një qep, 2 thelpin hudhër, 200 gram salc domatesh, 4-5 domate të thata, 4-5 domate qershi, 100 ml uzo, vaj ulliri, krip, piper i zi dhe majdanoz. Dhe do të dal një tav e shkëlqyer me karkaleca. Një tav me shije mesdetare. Po, plotësisht. Dhe me bulgur, mund ta bëni dhe me makarona këtë, sigurisht. Por kam zgjedhur bulgurin duke qenë se alternative shëndetshme, plot vlera. Po edhe për ta përfshirë edhe bulgurin në gatime, në receta. Ditë që pëlqehet shumë, ka filluar të pëlqehet shumë, kështu që ju sjell një alternativë ekstra për ta gatuar. Këtu të mos mbetemi gjithmonë tek makaronat ose tek orizi, që i njohim mirë edhe i gatuajmë vazhdimisht. Edhe ushqimet të tjera, siç është bullguri, të cilin lehtësisht e gjejmë, ka dhe një kosto të ulët, pra nuk kushton shumë, por është me shumë vlera ushqyese. E gjeni e keni dhe kokër mesëm, por e keni edhe kokër madhë, të të dyja formateve. Atëherë, këtu shtova karkalecat dhe do të më duhen 2 minuta, jo më shumë, 2 minuta dhe më pas do t'i shuaj me uzo. Dhe kam, dhe domatet e thata, kam domatet qershi, në fakt to janë më te për tip daterini, kështu quhen, por që mund merrni edhe domatet të më të rumbullakta dhe jo si këto që ka marrë mua më pëlqyen, prandaj mora të tilla, dhe këto do t'i presim në mes dhe do t'i shtojmë në pjesën tjetër të, do me thënë, sa po të shuhen karkalecat bashkë me uzon, por ja poris pak temperaturën. Kur gatuam karkaleca, duhet të jemi të kujdesshëm, sepse ata kanë një temperaturë të caktuar dhe nuk duhet të kalojmë përtej me gatimin e tyre. Apo jo, Ida? Janë gjysmë të gatuar, ta, kështu që duhet shumë karkalecat, forcohen. Ta janë pothuajse të gatuar, kështu që shumë pak do t'i latu dhe do t'i shtoj, sa ta vulloj pak ai ujë që kanë, në mënyrë që t'i shtoj uzon. Dhe t'ju tregoj tani dhe paketimin e nëse kam aty, ja e kam këtu, shërën e kuqe, dhe t'ju tregoj paketimin e kremit të pasticëris, i cili brënda ka dhe laktoz, ka dhe qumësht në fakt, ka sheqer, ka një seshten e patates, të cilat ka dhe aromën e vaniljes, ka karamel, dhe janë të gjithë përbërësit që ka një krem pasticërie, dhe me këtë kremin mund të përgatisni jo vetëm këtë që do bëjmë ne sot, po kremi pas të qërish ka futet në shumë gatime. Po, një përdorim shumë të gjerë, të shumë recetave. Dhe për të gjitha ju, që ashtu se unë e pëlqeni shumë kremin e pas të qërish, por jo gjithmonë ja dilni që ta gatuani atë si që duhet, ja ku është alternativa më e mirë. Është gati, i shton ujin dhe nuk ka nevojë as për rahës profesional, me rahësin e dorës e bën bashkë. E kalojmë në një qese. Aromë mirë, sa aromë mirë. Aromë vanilje. E kalojmë dhe një qese pasticërie, në ato qeset që vendoset kremi. Po. Dhe mund të mbushim edhe pastashut, të cilat mund t'i bëjmë dhe në formë të rumbullakët edhe të bëjmë edhe profiterol, duke i shtuar edhe kakao. Këti kremit për shëmbull... I ke përgatitur këtu në emision, dhe në qofë se zonjat kanë dëshirë që ti përgatisi në shtëpi, mund t'i referohen në recetës, të cilën ne e kemi përgatitur. Pasta shumë. Ida ka të reguar të gjitha sekretet, se si mund t'a realizoni në shtëpin tuaj. E kemi realizuar live, dhe gjithmonë, sa herë që e bëjthem,
Zot më ndero. Inshallah më fryen edhe her pas here syt aty tek soba. Ndërkohë gjithmonë dyshimet dhe frikrat e Idës unë nuk i kam fare, jam e sigurt në rezultatin e shkëlqyer që do të ketë receta në fund, po. Patjetër. Sepse është shumë e thjesht. Ti e shikon që kremi është pothuajse është trashur. Po, ka nisur. Kam edhe shëdukshme. I shtove dhe uzon? Ja shtova dhe uzon, do t'i shtoj edhe pak akoma, pak fare. Dhe sa po t'avulloj alkoli, do t'i shtoj aty dhe kam 200 ml, 200 gram salc dhe do t'i shtoj edhe domatet, qershi, do t'i shtoj edhe domatet e that. Këtu kam bulgurin, i cili nëse bulgur do përdor 200 gram ose 1 gotë ujë, do të më duhen 2 gota ujë nëse do ta gatuaj këtu në bisob. Nëse do ta vendos në fushë sepse është një recetë që ka dy alternativa. Mund të gatuhet mbi pianur, por mund të gatuhet edhe në furrë. Nëse do ta vendosim në furrë, do t'i shtojmë më pak ujë sepse vetë në furrë gatuhet më shpejt gjërat edhe nuk ka nevojë për shumë. E njëjta gjë është edhe për orizin, nëse orizin do ta bëni në tavë, në furrë, duhet që të shtoni më pak ujë dhe jo raportin në 1/2 ose jo 1/2 tamam se orizi do edhe pak më shumë. Do pak më tepër se 1/2 e bëjmë pilaf. Po. Do të jetë i shkrifët. Do pak më tepër. Atëherë Ida, kremi pasticërisë, unë shoh se është gati dhe do doja që të mund ta shihnit edhe nga ekrani. I realizuar në mënyrë perfekte, nuk ka asnjë kokriz, edhe qumësht ishte në temperaturën e ambientit. Po. Pra nuk të duhet një qumësht i ngrohtë për të marrë këtë rezultat. Duket fantastik. Po shtoj edhe domatën e thatë këtu. Dhe nëse do ta pjekim në furrë, të mos haroj, nëse do ta pjekim në furrë, do duhet që të jetë me temperaturë të lartë, 250 gradë. Mm-hmm. 250 gradë dhe kjo është për 20 minuta gati, në fund 25 minuta. Ne do ta bëjmë këtu mbi pianur që ta tregojmë dhe ajo që do bëj tani që ne do të ikim në pushim është që do të shtoj dhe salcën, do të shtoj edhe domatet e prera në mes. I kam dhënë se më pëlqen. Dërsa për pjesën tjetër, ne do të rikthehemi sërish në kuzhinën tonë, do të tregojmë në detaje si do të realizohet. Ndërsa për ëmbëlsirën, e pat bazën e kremit, është shumë e thjeshtë, kështu që asnjë gjë nuk do të humbas nga vëmendja juaj. Shkojmë në një hapësirë publicitare, Departamenti Informacionit të News 24, dhe unë Ida, ju presim këtu, në vilën tonë. Mirë se riktheheni në Vila 24, në vilën tuaj, nga e cila merr një ide dhe mund t'i ktheheni përgjigje pyetjes se çfarë të gatuani sot për drek. Nuk u duhet ndoshta të telefononi një mikesh apo të merrni mamin në telefon dhe t'i thoni: "O ma, po çfarë të gatuaj sot?" E ktheni da përgjigjen. E kemi zgjidhjen ne dhe kemi zgjidhjen dhe për recetën e ëmbël dhe për recetën e kripur. E lam tek gjyveçi le ta quaj me bulgur, por që gjyveçi bëhet me atë makaronën e shkurtër në formë elbi. Megjithatë, ne sot do ta sjellim me bulgurin dhe do dalë një recetë shumë e shijshme, shumë e mirë. Atëherë, këtu kemi skuqur një qep të prerë në, më fal Bruna, të marr edhe një lukë për kripën. Kemi skuqur një qep në kubik dhe 2-3 thelpinj hudhër, 3 thelpinj sa të keni dëshirë. I shton shijen, por do me thënë dhe vlerat dhe nuk umbet asgjë. Po edhe kombinon shumë mirë me karkalecin, kështu që... Dhe kemi shtuar karkalecat, i shuajt me uzo, po. Dhe më pas të shtova tre lloje domatesh. Salc, domate, pomodorini, qershi, të cilat i ndava në mes, dhe një katër domate të thata, të cilat i preva në feta. Dhe këtu janë duke u gatuar, dhe do të shtoj bulgurin, të cilin e kam shplar. Ja, ku e kemi. Gjatë kësaj kohe që ne nuk ishim në transmetim dhe ju nuk po shihnit asgjë se çfarë ndodhte me recetën, nuk ishte duke u gatuar. Pra, Ida e ka larguar nga nxehtësia, sepse karkalecat nuk duhet të gatuhen shumë sepse ata forcohen. Kështu që ne e lam procesin e punës ajsa edhe ju e pat dhe u rikthyem tani. Që ta keni parasysh se ndoshta e shihni që është një kohë gjatë e gatimit, në të vërtetë është ajo që ju shihni në transmetim dhe ne gatuajmë paralelisht teksa ju përshkruajm të gjitha proceset e punës se si realizohet receta. Dhe këtu i shtuam edhe ujin, do të shtoj kripë.
Dhe do të shtoj, në fakt, kam marrë edhe një gjë tjetër. Majdanozin? Kam këtë vajin, i cili është vaj djegës, dhe do të shtoj pak, ja, shumë pak. Po ju a vendos të shta shifni, e keni tek dyqanet, e keni të gjithë, dhe më thënë, gjëndet e dyqanet në Ranzi, që është vaj me spec djegës. Pak pikant, një pik duhet dhe jep një shije shumë të mirë pikant e tavës. Ndërko, të them edhe këtë tjetërën, kam përdorur bulgurin e thyer, kokërmesëm, që do të thotë gatuhet shumë shpejt, shumë shpejt. Po i ris temperaturën dhe këtë për 10 minuta, të ndryshme, me gjithatë për 10 minuta, sa ta mloj ujë do jetë gati, dhe po i shtoj dhe pak piper të zi. Kaq dhe do t'a lë të gatuhet. Dhe majdanozi. Me t'i pashtuar në fund për recetën dhe të gjitha hapat u përshkruan ja kështu mund t'a përgatisni gjyveqin me karkaleca në shtëpinë tuaj. E merrni e vendosni në furë nëse keni dëshirë 250 gradë 20 minuta maksimumi ose gatuajmë këtu që nuk ka asnjë problem. Dhe mund t'i shtoni dhe djathë në fund kur t'a hani. Mendoj se edhe pa djathin dhe pa djathin ishte perfekt, por në qoftë se dëshironi më tepër shije, mund t'i shtoni edhe djathin. Përqendrohemi tek ëmbëlsira delikate që Ida po gatuan sot, një ndër recetat më të shpejta, më të thjeshta, që mund të përgatisni në shtëpinë tuaj. Nuk kam më të thjeshtë se kjo. Atëherë, kam vendosur një shtres, ta tregojmë këtu, me biskotat savoyard, savoyardi, dhe të cilat i kam lagur në qumësht. Dhe kam vendosur shtresën poshtë në tavë, kam mbyllur edhe këto hapstira, duke qenë se është shtresa e poshtme, dhe do të vendos tani këtu lartë, do të shtoj edhe kremin e pasticerisë, të cilin e rrahet me këtë rastin e dorës, dhe që nuk ishte gjë më të thjeshtë. Realizuar shumë shpejt, e vërtet, edhe me një shije shumë të mirë, nuk ka as sheqer më tepër se sa duhet, ka të aromën e mirë, konsistencën perfekte, mjafton të respektosh sasinë e qumshtit, i cili duhet të jetë në temperaturën e ambientit, pra nuk ka pse të jetë një qumësht i ngrohtë për ta realizuar, sepse del perfekte dhe siç edhe ju keni mundësinë ta shihni, nuk ka krijuar as kokriza dhe është vërtet perfekt. Shtrojmë sa të duam, po të duam e shtrojmë të gjithin, po të duam e mbajmë edhe përveç tavës, kur marim nuk janë këto biskotat, unë kam edhe një paketim, sepse paketimi ka 4, dhe mund të përgatisim edhe në gota të vogla, pak ëmbëlsirë akoma. Po kremi një pasticerisë të ndihmon që të realizosh shumë ëmbëlsirat të tjera, po duke patur këta përbërës, është një ndër kremrat bazë të ëmbëlsirave. Mund të realizosh të ëmbëlsirë, por edhe në sasi të personalizuara, individuale, duke shtuar diçka më tepër, duke hequr diçka për t'i përgjigjur shijes së të gjithë anëtarëve të familjes. Se ja, për shembull, ndoshta dikush nuk e ka me aq shef me frutat e thata, mund të donte një frutë të freskët, duke ishte një alternativë shumë e mirë. Edhe frutat të freskët, ose mund të njërën e përgatit me arra, tjetërën me lajthi, e kështu me radhë. Ja, kështu. E mbushim shtem dhe nga cepat, se duhet të shkoj nga gjitha anët, mos t'ingelet hatrit, e mundësarë që bëjnë dhe një gjithë, mos t'ingelet hatrit cepit këtu. Që kur ta shionit, ta keni atë shien e plot, po jashtoj gjitha bajamet, si që ta bruna, lejthi, ara, një kompost të pjeshke, që mund t'ja vendosim aty dhe merë një shie më të freskët. Do kishte që një ide shumë e mirë, gjithashtu edhe me kompost të mund të realizohet. Ja, kështu. Dhe nga lartë do t'i vendosim panën e rrahur, që e rraha. Rrjet shumë kollaj. Një nga një, tani, i kalojmë në qumësht të gjitha biskotat. Si duket, ajo do të bëhet gati, ulja pak temperaturën. Ajo do t'jetë gati shumë shpejtë. Po, po, është thuaj se gati. Edhe bulguri gatuhet. Bulguri më i, po, bulguri më i më të akoma, për shëmbull, më i më të akoma, që është... Do ishte gatuar tani. Shumë fare, po, nuk ka nevoj se turqit bëjnë një... Bëjnë ato qoftet të cilat të thjesht të kalojnë, dëmë dhe nishtojnë në ujtë nëzet, dhe aji gatuhet vetë. Nuk ka nevoj për nëzetësi, dhe i bëjnë ato qoftet të ashtu si që është. I kanë shumë të preferuara. Nuk është një ndër recetat e mia të preferuara, jo. Ato qoftet? Jo, nuk kam shijuar. Unë i kam shumë qejf ato. Qoftet që janë të mbushura me mish brënda.
Me gjithatë prandaj ka kaq shumë larmi të recetave dhe të kombinimit, sepse jo të gjithë pëlqejmë të njëjtat gjëra. Nëse do të pëlqenim të njëjtat gjëra, atëherë edhe ky emision besoj do të ishte mbyllur me këto, duke qenë se kemi nevojë për sugjerime të reja, të provojmë shije të reja, të gjejmë ato që realisht na pëlqejnë. Çdo ditë Ida nuk ursehet në sugjerime të shkëlqyera për ju. Receta të ndryshme, receta të cilat edhe mund mos t'i keni parë ndonjëherë të gatuara, si që kemi thënë her pas here, për disa, tani jemi në procesin Bruna që unë do të kërkoj ty të më sjellësh atë kulesën e vogël, sitën e vogël fare, jo atë, e kemi atje, më të vogël, sa t'i shtojmë kakao lart. Ja dhe pana. Dhe e vendosim për 2 orë në frigorifer, afërsisht që kjo të ftohet. Dhe e presim, do të bëhen bashkë që të gjithë përbërësit e recetës që ne shtuam. Kjo mund të ahet edhe kështu. Po, e vërtet. Ja, në këtë formë. Të kam sjellë tre të ndryshme. Shkojmë në një hapësirë publicitare dhe finalizojmë receta tona. Kështu që do të rikthehemi sërish për të parë të dyja receta të përfunduara. Jemi duke finalizuar dy receta që Ida propozoi dhe përgatiti sot edhe për ju. Nga njëra anë është gati gjyveçi me karkaleca, ndërsa ëmbëlsira duket perfekte. Po jep prekjen e fundit. Po, kakaon. Ndërkohë që ta themi, kemi vendosur një shtres me biskotat. Po. Të cilat i lagëm në qumësht. Një shtres me kremin e pasticërisë që bëhet me 400 gram krem pasticërie që është paketimi këtu. Dhe një litër qumësht dhe konsistenca e kremit të pasticërisë është perfekte për të përgatitur nëse keni dëshirë edhe recetat të tjera përveç kësaj. Vendosëm, hodhëm lajthi, shtuam lajthit, bajamet. Me bajame, ne e realizuam me bajame. Me lajthit, lajthit i kam këtu se i kam dhirë që të gjitha frutat e thata. Dhe pastaj shtova prap një shtres me biskota, panën e rahur, lartë, dhe kakaon. Kakaon e keni të gjitha llojeve, të gjitha ngjyrave, të gjitha kakao robusto, kakao në ngjyrë të zezë, kakao e kuqe dhe është, mund të them që është më e mira që unë kam provuar sepse dhe nëse ja shtoni kësaj të thjeshtë, s'flasim për kakaon e thjeshtë. Edhe pse po shohim katër lloje të ndryshme. Po, dhe këtë të thjeshtën që është më e thjeshta, nëse ju ja shtoni keku tuaj, ai do të bëhet menjëherë kafe. Me njëherë, dhe më të merë atë ngjyrën tamam të kakaos të qokolatës. Ngjyrën edhe shia. Ngjyrën e hapur, po. Edhe kremin e kemi këtu. Këtë duhet të vendosim ti e pe që unë tentova të hapja, por duhet të qëndroj 2 orë. Për të tërguar, por jo. Po, duhet të qëndroj 2 orë që të lidhen që të gjithë përbërstit edhe të bëhet tamam ëmbëlsira. Dhe nga ana tjetër, unë po sjell Bruna këtu edhe gjyveçin. Do të vendosësh të dyja këtu që të mund të shohim të dyja recetat. Shumë shpejt, ja t'i kaloj se kam bërë një kull këtu. Po, po. Dhe i kam shtuar edhe majdanozin. I kam shtuar edhe majdanozin e freskët lartë. Por nuk e kam, të më thënë, nuk e gatova me majdanoz, sepse doja që të më mgeli kjo ngjyra e bukur. Dhe një tavë, e cila është realizuar shumë thjesht, me një qep në kubik të skuqur, 3 thelpin hudhër. Më pas shtuam 500 gram karkaleca, i shuajtëm me 100 ml uzo, uzon që i gjeni si uzon pashtu dhe cipuron në dyqanet në Ranzi. Më pas i shtova 200 gram salc, 4-5 domate të thata si pas dëshirës, 4-5 domate që shi unë i shtova pak më shumë, i shtova një deg se ishte shumë e bukur, dhe i gatova bashk, shtova dhe bulgurin, gatimi nga 5 minuta nuk ka nevoj për më shumë. Bulguri është bulguri cili është kokër mesëm dhe nuk ka nevoj që të gatuet shumë. Me gjitha të e kam të shkruar edhe kohën që është mjaftueshme për t'i përgatitur. Është, ja ta shikojmë, që është shumë i imët dhe atë kohën e përgatitje se ka shumë të shkurtër. E vërtet. Nuk e ka këtu, sepse nuk ka recet, por që e ka 15 minuta. Po, ju do ta shihni, do ta kuptoni më njëherë që po, është plan, nuk ka nevojë për shumë kohë që të, siç është plan, ne nuk ka shumë kohë nevojë që të gatuhet. I shtova edhe një pikë nga i vaji, një lukë të vogël nga vaji me spec për t'i dhënë pak pikante, krip dhe piper të zi të freskët.
këto ishin përbërësit të cilët, me të cilën gatuam këtë gjyveqin e veçant me bulgur. Pikërisht, këta ishin të gjithë përbërësit edhe kjo ishte radha e punës që Ida Ndoqi për të realizuar këto dy receta të shkëlqyera. Të lumshin duart Ida. Ne shijojmë edhe një herë të dyja recetat e përfunduara. Ju do të keni mundësinë që t'i shikni në Balkan Web edhe foton e bukur që Ida bën, nëse dëshironi që t'i përgatisni në shtëpinë tuaj. Atëherë në kanalin tonë në YouTube në Villa 24, në News 24, pra tek familja e madhe e Newsit është grupimi i Villa 24, aty në detaje i shihni të gjitha recetat që ne përgatisim në kuzhinën tonë dhe të gjitha bisedat interesante me miqtë të ftuarit. Ne do përshëndetemi bashkë nga këndi i kuzhinës, unë do të kaloj në salonin e shtëpisë sepse ditën e hënë ne përgjithsisht fokusohemi tek mënyra se si të ushqehemi shëndetshëm. Kështu që bisedoj me nutricionisten Hyrida Basha. Mirupafshim.